Për 8 Martin çfarë i dhurove bashkëshortes? O shishen më me rraf mut me këtë ditët. Jem malokun prej veriut. Pi raki gjithë ditën. Të më thuj ma mirë në gjonë qitër për të në mutit, që a bon shkëtër, e për sarondën. Ku gjetën të lekë që bon të në këto e të lekë, shishin në në vetë këtë, me komuniste, shi salat të lyshtën vajhuës, këtë. Ku gjetën të? Sa me shu për 8 marë, gruna ka marrë kam lënë shpinë vetëm. Kush maru shpinë mu? Me 5.000, jem rrugë, për që rruga, që? Po me As qenë nuk se s'ka marrë me është veti. festë, po me qenë se është Çka festë, ka me ai të ba? pyeta këtë. 8 marë, 8 lekën. Në në vetë shqip, Sali Berisha, ma mirë në vërhuqa. Jam komunist. Jena shqiptar, na jena tatar, me zëkë me këtë tatar, ta dheu. Dhe merre mund ku rriun. Ku fleun nga shi, jem 30 vjet nga shi fleun për kotecër, hajde si gazetar ti. Merre merre nga më mirë me populli i varfër, s'ka se më ka met me gisht guj. Ku janë bën gjithë të pallate? Ku janë bën gjithë të pallate? Ku i ka e dera ma që pallatet e berra? Ku i ka Ilir Meta? Ku i ka Sali Berisha? Kanë? Ku i gjetën lek këto? Jem 30 vjet rrugëve të punu. S'kam buk me hënë me 5000. Prit, prit. Fol mirë ti. Nuk ka mbuhet me bon krime unë në Angli, djali jem ka ardhë, mu mit ndet, me pagu dhe ku kam i marrë 10 milion lek. Djali jem, a mit ndet ka pështu këtë. 10 milion kërku ka i si për moshi tjetër në Angli, përse më shku djali jem për duks, unë puk thot ho, punin ka s'me lepot. Sheni vjen me pasaport, shqiptari vjen pasaport, na i ka moj anglezi, i ka moj sheni këtu. Sa ma burr ma pa i vjen me shek berish, ma mu të naj se ki, klishen bërhues të dy. Shka ma, rini, si ka ma rini, rinia do ta ketë pushtet, asnjë të në 30 vjet, 35 vjet demokraci, 35 vjet komunizm ja kanë kaluar në bërhues. Ju do votoni? Ja kanë kaluar në bërhues, e në bërhues e një hajdut kena pas, 800 500 hajduta, edhe kej plaku i fshatit me 100 makina, hajdut. Në Ha. zgjedhjen e 11 maj do votoni? Unë do ja marr lekët i pi birra këtë, si socialist, si demokratikës. Mi dhashin, se s'japin. Ka, mi farë fjallet na thejnë, Sali Berisha për detin, se ka marrë pa Greko. Greko së deri në Shkombina jona, deri në Lushnjë. Unë ditë për ditë jam me Grekun atje. Se jeti më thonë, hajde në Tiranë, i thosh, deri në Filicia tokë shqiptare, keni vjedh pa drejtësisht. Do një më bon shqiptar, kena qenë shqiptar, më populli shqiptar, në Turqi, e në Greqi u kam thënë janë 4 milion shqiptar vjetër, letë Sali Berisha se kanë hikë në demokraci, 4 milion vjetër. Pa le këto qerë që janë, Maqedoni, pa drejtësisht në Kosovë, Malzi, na jena 25 milion shtet shqiptar, që jena shtet s'na vjen era për shtet, më sa komunista, a turpi botë si thotë Edi Rama na thin. Sa punon ti? Marr 100 euro në ditë, mjeshtër guri. 100 euro i merr në Shqipëni e merr pension, tu s'merr pension tha. Po, minatorit, atje ku jam unë puka me ditë, s'ka rëndësi se ku rri unë, 30 euro, 40 euro në ditë, a me shesht, nafta, a me shesht. Turpi boq, do të vinë grekët të punojnë këna, special këtu do të jetë 200 euro dita punës. S'ken na jena ata të vend ka marru pikë muhabeti, s'ka as 20 shtëpi në Shqipëni, për si dal sot s'kam qenë më në Behuq, asnjëherë kam pas se komunistët në sot janë fuksat komuniste në Greqi këtu, që bojnë tatar të popullit. S'kam pas me qenë komunist, jam atdhetar me në vetëm prej hallit kam shku. Kam punu, E kuptoj revoltën. kam punu me në Behuqin, me ushtrinë e tij, dajtë në Tiranë, s'kam në dajtë Tiranë, nga i kris nervore, vrau vetën, gjoja me me qeu, njëjtën punë, bojnë në Behuq e vrau shok të vet, njëjtën punë kam bon Sali Berisha. Dili nesër, se fukse, një vini e mbërtin në nasin, dili nesër. A sigurim, Spaku në ka bon me Amerika, se ka mu Sali Berisha, se Edi Rama. E sa ka me bon Spaku? Sa të në Amerika do shkrinjë Sali Berisha. E kuptoj pse. A mor popullin në qafë, pik ma, del një zot, e moshare, më bën keq për moshare, hika. Gop qamshën, disha shkova, moshare, turpi boc. Mu shit ke greku, ke italiani, ke toko, sa minjerat janë, sa nafta është e shitet në botë jashtë, e shfrytëzon populli shqiptar, mërësisht për 30 euro i marrë nga unë me motor, kam një motor të pre ferra e barë, 15 euro orën e kam sa motor e ime, benzina ime, e marrë 30 euro për 2 orën. E që në punë e zezë që utë ne jem, kam edhe siguracion se janë ditë, unë grek me i vunë të kështu ka këtu, s'kan lënë gjonë pa vonë s'grek, kanë vjetë, kanë shkatru Evropën, Amerikën, janë bësh më shtet të këto, tonë vinë më kapin, mu, hajde Pascal tu, vjem siguracionet për pension. As di toka se ku janë unë fermuar si kot në kot, fusin 50 euro. 1000 euro gjë se mos i di se ku janë tokët fermos, për siguracione, unë jam gjë me rregla, unë edhe këtu në Shqipëni me rregla, pa rregla kërkunin. Po duhet i kanal tjetër me marrë jetë, se ti jetë marrë kot në kot, ti s'jet kur gjë. Duhet ai si Beshakishi, që është ai, si me imiton solin e Ramën e këtë me Shakishi. Jo, kështu më shkojt e bojton, s'keni boj ullajni, s'keni ku gjë. Bojt ullajni ka qenë me ndërhuqin, u deshën ta e gur, poshtë, me nxeh, me zjarr, Vojtë ullinjtë i mirë, s'ka nevojë populli, po populli i marrë, vojtë ullinjtë i mirë, futen frigorifer, ngrin, akull, vojtë origjinal. Mjolti origjinal, mjolti origjinal nuk ngrin, mjolti keq ngrin. Ku ka mjoltë? Në Greqi ka mjolt pishash. Mjolti më i mirë, ka qenë 9 euro, ka shku 10, ka shku 12, 14 euro. I Bullgarit ka 7 8. I Shqipënia 25.000 lekë. Shumë faleminderit, e kuptoj. 25.000 lekë Shqip. Ma pikë shko, e pja këtë kanë lëllë, se kam problem për këtë punë. Faleminderit, gjithë të mirë.